Ka një shifër të parafërt për llogaritur nga ne, që janë rreth me afërsies, sepse një pjesë e tyre dhe tretën për arsye të tjera, ta them pasaj pse tretën, që është rreth 94,000 familje, rreth 94,000 familje që kanë probleme me pamundësinë për t'u legalizuar. Dhe që përfshihen këtu procesi tjetër i marrjes së vlefës së investimit. Pse them që është e pamundur të përcaktohet qartë? Sepse sa herë që është rihapur procesi legalizimeve, që ose ka pasur shtyrje afati, aq një pjesë e familjeve kanë ri bër aplikim. Pra midis këtyre mund të ketë mijëra e mijëra, për të mos thënë dhjetra mijëra që kanë bër dy herë aplikimin. Që do thotë nuk janë 94,000, po ja fuskodun bien 70,000. Apo dhe më pak. Ka të tjerë që kanë bërë dhe nga 3 herë, sa herë është hapur procesi. Kështu që nuk është në maksima është 94,000, pastaj fillon zvoglohet. Një pjesë e tyre jemi të gjithë koshient që nuk mund të legalizohen. Pra nuk mund të legalizojmë objekte në zona të mbrojtura, zona muze. Pra jemi të gjithë jashtë të lumenian partit. A mund të legalizojmë brenda Butrintë? Ka sens? A mund të legalizojmë në me që përmenda Karavastan që parë? A mund të legalizojmë në Gjirokastër brenda? A mund të legalizojmë në Korçë, në zonat e mbrojtura? A mund të legalizojmë në Elbasan, Lagjen Kala e kështu me radhë. Pra ka zona ku duhet të themi nuk mund të. Jemi gjithë të ndërgjegjshëm. Përmenda vetëm zonat e mbrojtura, për të mos përmendur dhe shumë kategori të tjera.